50 deputetë e Partisë Socialiste kanë dhënë firmën për të nisur sërish shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Kërkesa është protokolluar nga kuvendi dhe brenda ditës së njëjtë do të ngrihet komisioni, i cili do të hetojë presidentin. Janë të gjitha provat e nevojshme dhe domosdoshme, të cilat jo vetëm që argumentojnë qëndrimin tonë, por që janë dhe provat e nevojshme për të iniciuar procesin e shkarkimit të presidentit të Republikës. Koha e mbetur për parlamentin në detyrë është ngushtë, sidomos nëse do të ndiqet praktika hetimit të parë të Ilir Metës, ku kërkua një opinion nga Komisioni Venecias. Besoj që opinioni i kaluar i Venecias ka vlerë për të pasur në konsiderat edhe në këtë aspekt. Të mos harrojmë që mandati i kësaj legislature përfundon në datën 8 shtator apo 9 shtator dhe deri në atë moment ka të gjithë kapacitetet e nevojshme legislative dhe hetimore parlamentare për të ushtruar detyrë. Shkeljet e pretenduara janë radhitur në kërkesën e socialistëve, ku kanë nxjerrë edhe frazat e deklaratave të Ilir Metës, para dhe gjatë fushatës elektorale, që sipas shumicës, kanë qenë në shkeljet të kushtetutës dhe në kratë një force politike. Madje për majorancën, kreu i shtetit shihet edhe si nxitës i trazirave parazgjedhore. Me sjelljen e tij, mesazhet e drejtuara publikut me qëllim për krajen e nxitjen e vetgjyqësisë, të cilat në Elbasan quan në humbje jete, terrori i aktet e dhunës në rrugët e vendit në prag të zgjedhjeve për kuvendin e Shqipërisë, mesazhet dhe sjellje intimidimi të votuesve, gjyqtarëve dhe prokurorëve, forcave të policisë për fajësive të lartë të misioneve diplomatike, quan në cënimin e imazhit të Shqipërisë në botë dhe cënimin e marrëdhënieve të fshinjësisë së mirë në rajon e më gjerë. Presidenti nuk la pa komentuar veprimet e majorancës duke cilësuar si shashka për të tërhequr vëmendjen nga hetimi krimeve zgjedhore.